Edhe pse leja për ndërtimin e objektit të ri të teatrit dhe bibliotekës është bërë plot fuqishme, tenderi ndërkombëtar për përzgjedhjen e firmës së ndërtimit ende nuk është hapur, shkak mbetet ende mos përcaktimi i lejes nga ana e qeverisë dhe Ministria e Kulturës. Me 31-12 vitin që iku, leja për ndërtim është bërë plot fuqishme dhe këto ditë pritet vendimi i qeverisë për furnizime shumë vjeçare publike, që besoj shumë shpejt, ne gati e kemi përfunduar për gatitjen e tenderit, dokumentacionit për tender ndërkombëtar, dhe brenda muajit besoj kjo të ndodh, dhe sigurisht afatet ligjore do rrjedhin, ndoshta nuk do kemi edhe ankesa që të filloj dikund në pranverë, duhet të filloj. Por një tjetër rrezik për projektin mbetet edhe shuma e fondeve që janë ndarë tashmë. 70 milion denarët nuk mjaftojnë kursesi për fazën e partë të projektit. Madje drejtori i Shtëpisë së Kulturës Haki Fazliu i trembet ardhme së projektit nga rebalanci e buxhetit në muajt në vijim. Një gjë e tillë mund ta pezullojë ndërtimin e objektit të ri. Fazliu shprehet se më mirë do ishte të lëshohen të gjitha mjetet dhe tenderi të hapet një herë për komplet projektin dhe jo sa herë që do lëshohen mjetet të hapet tenderi i ri dhe me këtë të humbet edhe koha edhe shpresa për realizimin e projektit. Mjetet që janë nda për këtë vit bugjetore, janë 70 milion denar, të cilën më tash opinioni e din, për shkak të miratimit të bugjetit për këtë vit, mirë po sigurisht nuk janë të mjaftushme, por duke patur parasysh se procedurat e tenderimit dhe pjesa tjetër, mendoj se sa për fillim të gur themelit dhe deri te ardhja e një rebalansi që mund të ndodhë dhe mund të ndodhë kjo, po jo, ndarje mjetëve është bërë. Problemi është vetëm që ne nuk mund tash kështu si është, tenderi do duhet të jetë vetëm për mjetët cilat tash i kemi në buxhet. Që të mos vim të hapim vetëm për atë mjetët sa kemi dhe të humbim kohën. Ligji parashef furnizimi publike shumë vjeçare, që ky objekt sigurisht se nuk mund të ndërtohet për një vit, duhet ky vendim që të hapet për pjesën e projektit, për vlerën e projektit dhe për çdo vit më nuk kanë nevojë ti të hapësh tenderim derisa përfundoj objektin. Projekti për ndërtimin e objektit të ri të bibliotekës dhe teatrit ishte parashikuar të fillonte që vitin e kaluar, por për arsye të ndryshme u vonua. Gjithë projekti sipas qeverisë do të kushtojë 25 milion euro.